Dëgjues të radios Sihona e Shqipes, jam Blerta Zhegu, soprano, jetoj në Paris dhe në këtë moment po qëndroj e izoluar si gjithë ne. Uroj në radhë të parë të jeni mirë me shëndet, ju dhe të afërmit tuaj, dhe që ta shfrytëzoni këtë periudhë shumë simpatike të karantinës për të përfituar nga koha me të dashurit tuaj dhe gjithashtu dhe për të zhvilluar të bukurën brenda jush. Rroftarti dhe muzika. Lash